kontrollit të pasurive, nga fillimi pasuritë në emrin e saj. Bashkëshortja Presidentit Ilir Meta deklaron në emrin e saj sot 14 pasuritë të paluajtshme, konkretisht 8 apartamente, 3 njësi tregtare, 2 garazhe si dhe vilën e famshme në gjirin e Lalzit, që të gjitha me vlerë të pa deklaruar. 4 apartamente dhe njësi tregtare janë pjesë e pallatit të Monika Kryemadhit në Laprak. Më parë nga viti 2014 deri në vitin 2018, Monika Kryemadhi ka shitur edhe 10 apartamente me vlerë 900.000 euro. 9 apartamente të shitura janë pjesë e pallatit në Laprak, ndërsa një apartament i shitur 354.000 euro në vitin 2016 është blerë për 400.000 euro në vitin 2010 në Tiranë. Këtë apartament, Meta dhe Kryemadhi e blen me kredi, duke shitur për 300.000 euro një vilë në Golem në vitin 2006, të cilën e kishin blerë në vitin 2003 për 60.000 dollar. Më e dyshimt është historia e vilës në gjirin e Lalzit. Në vitin 2008, Monika Kryemadhi blen 700 metra katror tokë në Laprak për 5 milion lekë. 5 metra katror tokë, Monika Kryemadhi pretendon se ja ka falur vëllai dhe kështu u bë pronare e 1200 metra katror tokë. Në vitin 2008, Kryemadhi lidhi një kontrat me kompanin Agincons për të ndërtuar një palat e duke përfituar 35% të sipërfaqes, disa dyqane me sipërfaqe dhe vlerë të papërcaktuar. Monika Kryemadhi i ka shkëmbyer me vilën në gjirin e Lalzit, vlera e të cilës vijon të mbetet mister.